Tre monumente të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu ju shtuan komunave arbëreshe në Kalabri. Konkretisht në Shën Sofi, Shën Bazile dhe Zangarona. Inaugurimi bëri bashkë presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj dhe personalitete nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali, Zi dhe Italia. Nga Zangarona, pas inaugurimit të bustit të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti, kreu i shtetit ka ftuar të gjithë të rinjtë arbëreshë të shëndërrohen në ambasador të vlerave historike, kulturore dhe identitare të arbërisë. Përdorni çdo mjet që keni në dispozicion, nga teknologjia deri te media sociale, për treguar historinë tuaj unike, historinë tonë të përbashkët, për të ndikuar pozitivisht në komunitetin tuaj edhe më gjerë. Kreu i shtetit theksoi se do të vazhdoj të jap ndihmën e tij frymzuar nga modeli i arbëreshëve i vlerësimit dhe promovimit të historisë aq të rëndësishme për ruajtjen e identitetit përballë sfidave të kohës.